Shërmje që jenë akto me pronarin e kafiqit ose aty ku jeta natës është shumë frekuentale për I gjitha grupë moshat. Ai person që vjen në Ulqin edhe nuk vjen tek Big Beni, ai s'u kanë heq në Ulqin. Sepse, po të vish në Ulqin edhe po mos të vish te Big Beni, nuk gjihen as pushimet. E këtu jena me pronarin e Big Benit, Cano. Për shëndetje, Cano. Shëndetje, si jeni. Qysh është të shku jeta natës në Ulqin për sezonën 2024? Mirë, shumë jena të knaqëm. Si për çdo vjet, dhe më thonë për çdo vjet, ishtë njëjtë. Ala s'ka fillu, presi me nërë diaspora jo në Kosovës normal. Mirë është, mirë të knaqëm jena. Big Beni është thash vendi ku është më I frekuentuar për I gjitha shteteve, jo vetëm për Kosovare, po edhe Zelan Treme, shku Big Benin e përmend. Si e përmend Ulqinin, vish ka me thonë Big Ben. normal, Big Beni është, dhe më thonë, ja vetëm në Ulqinin është një ndry lokalet më të frekuentuar, dhe më thonë, në Balkan, kur e shef kështu, punom, dhe më thonë, 90 ditë për ndërprej. Më thonë qershori, kurriku, gushti edhe deri në fund të shtatorit. Dhe më thonë ishtë një ndër lokalet më të mirë në Balkan. Qka ju bani njerëzve që me ardhe dhe mundi të aman kështu rahat si në shpjene vetë? Po, unë mendoj që ishtë më tepër edhe stafi, organizimi, si I presim njerëz, si ndihen njerëz, dhe më thonë si muzika, Nihem si me qenë Kosovë. Këto si në shpitane. Unë e thamë, po të vish në Ulqin është mas pari është siguria e krejt Ulqinit, e dyta është atmosfera që e banë jetër e natës të aman si në shpjen e vetë. Qëfar mesajë do I kështë edhe në gjithë njerëzve që dojnë me arsi vjetë në Ulqin? Vetëm të vinë në Ulqin, mese naja ata e din vetë ku shkojnë. Jo, për e dina ku shkojnë. Faleminderit që ishe pjesë e jona. Faleminderit edhe ju. E ju të dashur miq, mos e ndroni asesi, sepse me gjana të mira, me gjana interesante vina për mes ekran shpite juaja dhe bëhemi miq të përjetshëm prej Big Benit Ulqinit, hajdeni sepse vërtet ja vjen vera 2024 është me nxehtëse vera tjera, aty ku ka korrekti, siguri edhe mbi të gjitha, tepër atmosferë, hajde se Big Ben ja vjen. Mos të ndroni, sepse jena më të mirët.